çfarë do t'i sugjeronit në këtë rast vëllait të vogël Kosovës, që të si të paraqitet përmendet që duhet të vazhdoj dialogu, si duhet të paraqitet Kosova më e fuqishme me që kemi tash një president me akt akuz të pakonfirmuar. Duhet të krijojë një ekip imuniteti apo qeveri gjithë përfshirëse, si shihni ju? Vëllai madh, unë jam në familje, edhe nga vëllai vogël kam mësuar që vëllai madh duhet të ketë kujdes nga vëllai vogël, se nëse përpiqet t'i tregojë se çfarë duhet bëjë, rrezikon pastaj të rimendohet, e të thotë ç'mu desh që isha i madhi. Kjo është përgjigje ime e shkurtër. Përshëndetje zotëri Rama, jam Agim Sulej nga Agjencia Ndërkombëtare e Lajmeve Anadolu. Më intereson të di nga ju se si e keni parë faktin që pikrisht ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, vendit drejt të cilit ishte nisur presidenti Thaçi për normalizim marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, e ka quajtur, po citoj, hap përpara në procesin për drejtësinë dhe pajtimit në Ballkanin perëndimor ngritjen e akt akuzës të cilin ju e quani fletë rufejnë ndaj Thaçit. Në këtë pikë, një politikan të cilin sapo e keni takuar, ka shkuar mëtej Shpend Ahmeti, ka thënë se Kosova aktualisht po i ngjan një fëmije me dy prindër të cilet po zihen dhe janë në prag të divorcit. Sa shini të vërteta ju në këtë aspekt? Unë e dhash komendin tim. Unë këtu të shoha si hapë për para, unë këtu shoha një shfaqje brutale që nuk i bën mirë askujt dhe që në rastin më të keq, në rastin më të keq mund të ketë konsekuencat të rënda për Kosovën, jo sepse e përsëris ka nisur një proces drejtësie, po sepse pa nisur një proces drejtësie është bëri pa drejtësi, dhe konkretisht ka abortuar një proces paqe dhe dialogu që duhet të ristartoj nga e para. Këtë shohun, me gjithë respektin e madh për Shtetet Bashkuara, qoftë për Shpinën e Bardhë, qoftë për Ambasadën Amerikane në Prishtinë. Okej, okay. Erion Përbova, Euronews Albania. Zoti Rama folët gjatë e shumë shka për akt akuzën, për nuk folët për një element, për mendoj unë që është kyç. A keni ju një ide që mundën i mendoj me publikun, kush mendoni që qëndron prapa gjithë kësaj? Për këtë keni konspiracionista në Kosovë edhe mund t'i pysti, unë nuk jam konspiracionist. Unë mendoj që sa më shumë të shtyhemi në labirintin e amëndjes kush qëndron prapa, aq më shumë gabojmë se mund ndodhi që në fund labirintit dalim që mbrapa jemi vetë ne. Kështu që më mirë nuk i futemi atë labirinti. E di atë këngën, mora pushkën, dola malit të luftoja për atë dhe ku ta dija unë i shkreti se armiku ishim ne. Që të mos këndojmë këtë këngë në fund, them mos t'i hymë fare ku qëndronë mbrapa, nuk ka rëndësi fare në fund se ku qëndronë mbrapa, sepse nuk kemi të bëjmë me një fake news. Me thënë të drejtën, kur e lexova atë fletrufen, mu duk identike si ajo deklarata e ati nobelistit japonez që tha virusi COVID-19 është krijuar në laborator edhe unë jam gati dorëzoj çmimin Nobel në qoftë se kjo rezulton e pavërtet. Gjithë bota e mori, gjithë bota e komentoi, doli ai shkreti dhe nuk e kam thënë këtë. Në fillim mu duk kështu tash nuk ka mundësi, është e pamundur që një institucion drejtësie të nxjerrë këtë paçakur. Dhe mu duk një fake news i krijuar për të krijuar atë turbullir që krijoi, edhe për të hedhur një dorë baltë në gjithë globin që rrotullohet, në të gjitha kontinentet. Pastaj, shumë shpejt, verifikohet që jo, si ishte fake news, ishte vërtet, është më keq akoma, dhe përsëris, se dua ta përsëris, është e domosdoshme ta përsëris, se e di që do ketë
sigur i shof, sigur i shof disa shqiptarë që me vrap kanë filluar të bëjnë mesazhe për edhe për ambasadën amerikane, për shtinë që ja Gjoqa dhe Edi Rama që ju e keni gabi, jo fare. Unë dua që të ndahen këto dy gjëra.